Mirë, në të ecim më tej, do ndryshojmë temën e diskutimit, do të flasim për politikë. Është bërë publik një lajm se edhe ndoshta në Top News në fillimisht se Fredi Beleri do të jetë në Tiranë si pjesë e një delegacioni të Parlamentit Evropian dhe ironikisht mund të ketë një përballje në formën e takimit me kryeministrin Edi Rama për diskutuar mbi këtë çështje. Kemi një panel të ndarë në studio dhe online. Në studio është bashkuar me ne kolega Gerjola Hade. Gerjola, shumë faleminderit që jam me ne, kënaqësi të bisedojmë. Ndërkohë, në lidhje drejt për drejt, kemi Skerdian Dhullin, jurist nga Partia Demokratike, por gjithashtu edhe zëdhënës dhe pjesë e fushatës së Fredi Belerit apo jo. Skerdi, shumë faleminderit që jam me ne. Faleminderit juve. Mirë, unë përnis me Skerdin, nëse ka më shumë detaje, çfarë do ndodhë? Skerdin, do tjetë një delegacion europarlamentarë, cili është qëllimi vizitës në Tiranë dhe si e pretë përballjen me Ramën, nëse do të ketë një të tillë? Nuk e di titullin e filmit shqiptar, ku aktori i thotë nuk më deshe magazinjerë, tani duhet më durosh dhëndë. Palati 176. Në vjesë, po unë harovatim. Okay. Që do të thot, Edi Rama nuk e la Belerin të shkon të kryetar bashkije, tani duhet a pres me nderime se delegacion nga bashkimi Europian. Një si kryetar bashkije do të kështë atakuar ndoshta kur për 4 vjetë, se s'kishte asë një arsye pëse të atakon të ndoshta, dhe si delegacion të bashkimit Europian është i detyruar të pres me nderime me ceremonisë zyrtare. Kjo do të ndohet. Ditën e martë, delegacioni për stabilizim asociimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të vinë në Tiranë dhe sigurisht që ka një takim zyrtar me kryeministrin e Shqipërisë, që fatkeqësisht është ende Edi Rama. Në këtë moment Edi Rama është i detyruar të shtri dorën i për ullet, ta pres me ceremoninë zyrtare. I për ullet jo, se po vjen Beleri, nuk po vjen Rama. Të burgosurin politik të ti. Pra, Beleri ishte thjesht i burgosur i politikë i Edi Ramës dhe sot jemi situatën që Edi Rama është i detyruar ta pres me ceremoni zyrtare. Në vijat të trasha kjo do të jetë situata. Sigurisht pastaj takimi është zyrtar, nuk është takim personal. Rama e di se në rrethana politike apo në rrethana personale e di çfarë ka gatuar me Belerin dhe çfarë ka gatuar atë, çfarë ka mbjell atë dot kohë pa diskutim. Megjithatë Rama mund të ketë dhe mundësi ta refuzoj takimin apo jo? Nuk e refuzoj. Do të ketë agent. Jo, nuk mund ta refuzoj sepse është një takim i konfirmuar që do të ndodhë. Unë kam konfirmuar, pra që nuk mund ta japsi informacion për ju pa e pas konfirmuar vetë. Është një takim i konfirmuar që do të ndodhë në kryeministri dhe nuk është takim me Edi Ramën. Është përcaktuar data sepse do të ishte ndalesë 3 ditore apo jo? Po. Ditën e martë delegacioni ka takim me Edi Ramën. Datën në 26 apo jo? 29. Okej, do të jetë ditën e tretë të vizitës apo jo? Po. Çfarë rëndësi ka? Domethënë, ditën e martë të vizitës, ky delegacion ka takim me Edi Ramën. Okej. Dhe jo, vetëm pyes Gerjola në rast se ka ndonjë konfirmim nga kryeministria. Gerjola, nuk e di nëse e përpjekur të marrësh një komunikat zyrtar, është konfirmuar nga kryeministria takimi? Nuk kemi një konfirmim përfundimtar nga ana e kryeministrisë. Është planifikuar që kjo vizitë të shtrihet në 3 ditë, nga data 26 deri në 29 dhe në datë 29 në orën 9 të mëngjesit të pritet ky delegacion nga kryeministri Edi Rama. Janë në total 13 anëtarë të delegacionit të stabilizim asociimit që nisen drejt Shqipërisë. Dy prej tyre janë shqiptar, Adnan Tibrani, që është përfaqësues i Suedisë, dhe Fredi Beleri, i cili zvendësoi Manolis Kefalojani në këtë delegacion. Megjithatë, në datën 26 shtator, kryeministri Edi Rama ka planifikuar një tur me diasporën, do të jetë në New York ku do të takohet me migrantët shqiptar. Atje e ka publikuar tashmë dhe vetë Partia Socialiste këtë takim me migrantët shqiptar, ndaj nuk dihet nëse do të jetë prezant në takimin me delegacionin e stabilizimit asociimit, padyshim që është një takim i rëndësishëm në kuadër dhe të rrugëtimit të Shqipërisë drejt Unionit Evropian. Megjithatë, do shihet nëse do të jetë vetë Rama i pranishëm apo do ta delegojë këtë takim në tek dikush tjetër pjesë e kabinetit qeveritar. Pra, ka një agent që flet për Shtetet Bashkuara.
Po, në datë 26 tetor, Rama do të jetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York, ku do takohet me emigrantët shqiptar në kuadër të turit me diasporën për zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm. Okej, Skerd, beson se do të kthehet në kohë? Po, unë jam i bindur që Edi Rama do të shkojë, do ta bëj këtë takim, edhe për shkak të informacioneve të tjera që unë kam, po sigurisht që duhet më mirë kuptoni që nuk i bëj dot publike, sa do dëshirë plot kam, janë për të dhënë lajme ekskluzive për ju, po këtë nuk mund të bëj, sepse nuk e kam miratimin. Edi Rama, për shkak që tërsisht politike, do tjetë në këtë takim, sepse së pari është një takim e rithekësoj, është një takim mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Pra nuk po takohen shtetasit Edi Rama dhe Fredi Beleri, të cilët para të të ndodhë dhe historia mes tyre ishtin miqë, së Rama e priste në zyrë Beleri, ndërkohë që unë edhe ju s'kemi hyrë në njërë në zyrë në Edi Rama, s'jam i sigurt. Pra, në një farë mënyre, këtë takim është i pashmangshëm. Rama mund të ketë turin e diasporët në datën 26, që në si e ka, Rama në datën 29, si gogja nuse e mirë, do të presë miqët në shtëpi. Kaqë. Okej, mirë, Skerd i mbedet i bindur në kohë. Skerd, se i takon... Më duhet të kërkoj pak në djesë që po e trajtoj në mënyrë humoristike, po një historie tile e sajuar në gati 2 vjetë që tani më që ka historia e Belerit, i meriton këto notat e sarkazmës si të vetë me mënyrë, për në i farë mënyrë edhe si mënyrë diskredituese ndaj Ramës, për të sënë që... Po flasim për kryeministrin e Shqipërisë, duhet edhe ta kemi parasysh për të fërë. Kryeministri Shqipërisë, në mënyrën se ju e kujtoni takimin e 6 maj të 2022-shit në marë, se si sile e si fliste kryeministri Shqipërisë, që fliste me pëmët. Pra, kryeministri Shqipërisë që të meritoj respekt nga ana jonë, minimumit duhet silet korekt. S'po flasim të silet në mënyrë cilësore, se është diçka që nuk mund të pretendojmë prej ti, po së paku të silet korekt. Tani, për aqë kosta kryeministri në himar shkoj dhe fliste me pëmët, praktikisht nga ne do të marë, sigurisht që ne nuk mund t'i pretendojmë në të njëjtën formë, sepse gjithë se cili ka standardet e veta të komunikimit, po së paku sarkazmën s'mund t'ne mohoj dot. Oke, ndërkohë, Skerd, Fred Beleri ndodhet tashmë prej muaj shkam përshtypjen në Parlamentin Evropian. Beson se ka një rol pozitiv për Shqipërinë? Pa diskutim. Apo do tjetë një rol negativ i nxitur? Si që televizioni juaj ka publikuar ditën e djeshme, ku Partia Demokratike, unë sigurisht që informacion e kam pasur dhe më herën, Partia Demokratike do të dërgoj një delegacion me deputet në selinë e Parlamentit Europian në Strasburg, pra në njërën nga 2 selinë e Parlamentit Europian, se ka 2 sala parlamentare, në Strasburg do të dërgoj një grup deputetës, të cilët mes intelektuarve të tyre pa diskutim që është edhe eurodeputeti i Partive Populore Europiane Fred Beleri. Pra, Beleri është një nga intelektuarët kryesor në këtë rast të Partisë Demokratike me, sigurisht jo i vetmi, në mënyrë absolute, i Partisë Demokratike me eurodeputetët, pa diskutim Partitë Populore Europiane në i farë njëre e djathë europiane, ta shpjegojmë këshu për njerëzit që na ndjekin, ka peshën kryesore në Parlamentin Europian, si grupë parlamentar me i madhë, dhe rrjedhimisht është në një farë mënyre edhe ditën që deputetët do t'jenë në Strasburg, deputetët e Partisë Demokratike, sigurisht të nështu dera e pare hapur e tyre, pa diskutim që do t'jetë edhe Beleri. Kjo është kostoja që provojë Edi Rama, për vetën e vetë. Oke, ndërko, Gjerëra, Skerdi thotë që roli ka qenë pozitiv, nga perspektiva juaj më, po themi, neutrale se e Skerdit, si ka qenë aktiviteti Beleri në Parlamentin Evropian, sepse pam e për para pak javë shtitui Beleri në zinë Shqipëri në Parlamentin Evropian në kështu mëra. Qëra ka adresuar Beleri? Na e sa kujton. Beleri pati disa kritika në Parlamentin Evropian për qeverin e kryeministrit Edi Rama, gjë që ishte e pritshme në fakt, pati kritika për respektimin e shtetit ligjor dhe si pas ti nuk janë bërë hapa në avancues në përmbushjen e këti kriterit vendosur nga Bashkimi Evropian dhe ishte i pritshme kjo qëndrim pasi zoti Beleri ishte i dënuar për korupcion zgjedhor, akuzë të cilën nuk e pranoi asnjëherë. Dhe kësisë ka qënë kjo qëndrimi deri tani ishëm i zotit Beleri,
do të shihet edhe në vijim se si do të jetë retorika e tij në Parlamentin Evropian. Pritet që të jetë një ndër mirëpritësit e deputetëve të Partisë Demokratike që do të organizojnë protestën në Parlamentin Evropian, në dyert e Parlamentit Evropian dhe gjithashtu të ketë edhe këtë vizitë të delegacionit të stabilizimit asocimit në Tiranë. Ndërkohë, skerët se i takon edhe po themi zhvillimeve të mëtejshme lidhur me aspektin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ka patur gjithashtu edhe deklarata nga Mitsotakis për marrëveshjen midis emigrantëve për shembull. Është e kaluar kriza Beleri apo pret të ketë një vazhdimësi të marrëdhënieve tensionuara? Gjoj, marrëdhëniet diplomatike nuk baren nga një person asnjëherë. Pra, marrëdhëniet me dy shteteve, sidomos dy shteteve fqinë, si që jemi ne, është pa mundur të varen nga një person. Problematika që të prodhoj çështja e Belerit është një histori tjetër. Sigurisht që marrëdhëniet shqiptaro-greke nuk lidhen nga një person, është naivitet ta besosh që është kështu. Problemi e emigrantëve në Shqipëri nuk është çështje reagimit të Miçotaqit. Është marrëdhëni që Rama në një farë mënyrë ndjes po plen heshtje apo po bën një lloj pasdari me segmente të caktuara të diplomacisë evropiane apo shtetet bashkimit evropian, siç është rasti i Italisë, me qëllim që të blejnë heshtjen për skandalet e tij në Shqipëri. Pra, në një farë mënyrë po kthen lezhën në fushë saharo-afrikane, me idenë që segmentet aktuale të bashkimit evropian, të politikës evropiane, të diplomacisë evropiane, do të heshtin, do të bëjnë në një farë mënyre naivin, kur është fjala për skandalet saktuara të Shqipërisë. Sigurisht që unë besoj shumë që rasti i eurodeputetit në këtë rast, Belerit, pa diskutim të shërben shumë Shqipërisë. Beleri është një eurodeputet i cili në Parlamentin Evropian patjetër do të çojë edhe problematika të tjera të Shqipërisë. Mos harroni që Beleri është njeriu që para pak ditësh, më duhet të bashkë ngjitesë asaj të ta Kriola, i ka drejtuar disa pyetje Komisionit Evropian në lidhje me idenë e çmendur të Edi Ramës për shtetin Bektashi dhe sigurisht që ka marrë përgjigjet e tij, të cilat ai do t'i bëjë publike vetëm në një moment, janë përgjigjet pa tjetër që deri në këtë moment mbeten konfidenciale, janë përgjigje të cilat zbulojnë shumë për Edi Ramën, dhe kur kam thënë studiot tuaj që Beleri është interesuar për idenë e shtetit Bektashi në Parlamentin Evropian, pa tjetër i ka drejtuar tre pyetje është publike fakti që i ka drejtuar tre pyetje Komisionit Evropian në lidhje me këtë çmendurit e Edi Ramës. Dhe sigurisht ka marrë përgjigjen e tij në këtë rast, duke zbuluar në një farë mënyre idenë e Edi Ramës, po gjithashtu duke i dhënë Shqipërisë, Partisë Demokratike pa diskutim, duke i bërë një shërbim të jashtëzakonshëm. Shkrimi i shtetit Bektashi është një çmendurie jashtëzakonshme e Edi Ramës. Është një poshtrim që Edi Rama ua bën katolikëve, ortodoksëve dhe muslimanëve sunit, me qëllim që të krijojë një parajsë fiskale për të mbrojtur më pas që paratë e korrupsionit dhe të krimit organizuar të ruhen në një celulë të vetme siç mund të jetë ky shteti Bektashi. Dhe sigurisht që Beleri si zëri i të djathtës shqiptare, se Beleri është grek, po pa diskutim që është edhe shqiptar, në Parlamentin Evropian, pa diskutim që e qon zërin më bio. Kur e kam thënë në studion tënd dhe xhoi që Beleri do të jetë zëri i Partisë Demokratike në Parlamentin Evropian, e kam pasur seriozisht. Sigurisht nuk ka qenë retorik politike. Do të jetë zëri ynë sepse është një zë që shkon direkt, është interesim që shkon direkt. Pra, tani, skert, për idene e shtetit Bektashi, ti ndoshta s'ne i thua do të përgjigjen, por përgjigja ka qenë paka shumë që nuk është se ka një konsultim të gjërë, është ide personale, apo qëfar? Atere, përgjigja që ka marrë është në i farë mënyre, si është hetë topin të Ramë. Por në anë tjetër demaskon Ramën dhe se si Rama po bën diplomacin personale në këtë rast, se si lobingjet caktuara po mundohen të hedhin në treg ide kaq të rrezikshme për Shqipërinë, ku njëra nga pyetjet që Beleri ka drejtuar është si mund të krijoni një shtet pa e kërkuar askush.
dhe një shtetë brenda shtetit, një enklav, një celul, quajni si doni, nuk ka rëndësi. Dhe për më tepër, duke poshtruar tre komunitete fetare shumë të rëndësishme, siç është Komuniteti Musliman, Komuniteti Katolik dhe Komuniteti Ortodoks, dhe duke i dhënë një tarikati musliman, siç është sekti Bektashi brenda fesë islame, duke i dhënë një peshë kaq të madhe në shtetë ndërtim, duke prishur në një farë mënyrë dhe kushtetutën. Sigurisht, unë jam i bindur që nga ana legjore kjo nuk mund të ndodhë, për shkak se duhet shembur kushtetuta e Shqipërisë dhe duhet shembur me referendum, sepse bëhet fjalë për parimet themelore të kushtetutës, të cilat nuk ndryshohen as me 93 mandate në parlament. Pra, Edi Rama nga ana legjore këtë nuk mund ta bëjë, vetëm në raste që mund të gjykata kushtetuese dhe ja miraton këtë lloj marrëdhënie, po nuk mendoj që do të ndodhë. Por kjo lloj në një farë mënyre sfide që ka hedhur Edi Rama, patjetër që ka marrë përgjigjen e gjithkujt. Nëse ju e dëshironi, po patjetër që Beleri është kundër kësaj ideje. Okej, ndërkohë, Gerola, skert nuk e di nëse mund të rish dhe pak me ne, apo duhet të largohesh? Do më ndjeni shumë, më duhet të largohesh. Okej, jo, pa problem. Thjesht, faleminderit skert atëherë, e mbyllim këtu bisedën bashkë. Mirë, Gerola, e përmbyllim bashkë hapësirën edhe me një çështje që unë pyeta dhe skertin, ka patur një reagim nga Mitsotakis për marrëveshjen Shqipëri-Itali për emigrantët, apo jo? Si ta lexojmë këtë reagim, duket sikur Rama ka krijuar një precedent për mënyrën se si mund të adresohet kriza e migrantëve? Ka qenë në fakt presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen që u shpreh se kjo marrëveshje mes Shqipërisë dhe Italisë mund të konsiderohet një model nga i cili të merren mësime dhe të mund të aplikohet dhe nga vendet të tjera europiane të cilat po përballen me krizën e emigracionit. Pra që emigrantët që nisen drejt tyre të mund të qëndrojnë përkohësisht në një vend tjetër jashtë Bashkimit Evropian deri në momentin kur të përfundoj administrimi kërkesave të tyre për azil. Greqia ka qenë vendi i parë që ka refuzuar në një farë mënyrë këtë ide të presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Sipas Mitsotakis, ende nuk është provuar që kjo formule e gjetur nga Shqipëria dhe nga Italia të jetë e suksesshme, dhe gjithashtu u shprehur se nuk mund të shtrihet në nivel europian. Ka qenë një intervistë e kryeministit grek për Financial Times ditën e djeshme, që është bërë publike, ku ai është shfaqur totalisht skeptik për marrëveshjen mes Italisë dhe Shqipërisë. Duhet thënë se ende nuk mund të maten rezultate nga kjo marrëveshje, pasi nga 16 emigrantë që erdhën me anijen e parë që u nis drejt Shqipërisë, 4 prej tyre u kthyen sërish në Itali, 2 ishin të mitur dhe 2 ishin të rritur por të smur dhe nuk mund të qëndrojnë në Shqipëri, dhe vetëm 12 aktualisht janë të strehuar në kampin në Gjadër. Patëm sërish tensione në parlament. Çfarë po ndodh, do të ketë deputet të tjerë që mund të penalizohen për të rikthyer dhe aktualitetit politik këtu? Partia Socialiste ka kërkuar përjashtimin e Elda Hotit dhe Petrit Dodës pas seancës së djeshme plenare, e cila pati tensionet shumëta, ndërkohë që 23 deputetë të tjerë aktualisht vjojnë të jenë të përjashtuar. Të vetmit të cilit i kanë mbaruar masa disiplinore është Edi Paloka, i cili në mbledhjen e kaluar të sekretariatit të etikës mori një përjashtim prej 10 ditësh. Ndërkohë që dhe vetë Partia Demokratike ka kërkuar masa disiplinore për Erjon Braçen, Ilir Metajn dhe Plaren Drecën, dhe këtu i referohen punimeve të Komisionit Hetimor të Sterilizimit dhe Check-up-it. Sipas demokratëve, këta deputet duhet të ndëshkohen pasi kanë përdorur një gjuhë jo etike ndaj kryetares Albana Vokshi dhe gjithashtu kanë cënuar vjueshmërinë e punimeve të Komisionit Hetimor. Kërkesa për sekretariatin e etikës është depozituar në datën 11 dhe ende nuk ka pasur një mbledhje për kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Si rregull duhet të mblidhen brenda 48 orëve dhe nuk ka pasur një marrje në shqyrtim nga ana e sekretariatit të etikës të kësaj kërkese të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndërkohë që ata kanë bërë edhe një kallëzim penal në prokurorinë e posaçme për shpërdorim detyre sa i takon punimeve të Komisionit Hetimor të Sterilizimit dhe Check-up-it. Afati këtij komisioni përfundon në datën 22 tetor dhe ende është shumë larg gjetjes së një gjuhe konsensusi apo përpilimit të raportit përfundimtar që duhet të mbyllë Komisioni Hetimor. Ndërkohë, Greta, çfarë pret nga agjenda e kryeministit Rama? Ti e përmendë që do të ketë një tur edhe në Shtetet e Bashkuara. Ka nisur gara mes politikës për votën e diasporës, si mund të interpretojmë të takimet?
tjetër, shumë e rëndësishme vota e diasporës, pasi ka një potencial shumë të lartë dhe të gjitha palët politike padyshim që po luftojnë për votën e diasporës, mund të ketë një peshë të konsiderueshme dhe të ndryshojë balancat në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Kryeministri Tiran mandat 26 tetor në orën 11 ka një takim në New York me migrantët shqiptar që ndodhen atje, ndërkohë që pritet që turi i diasporës të vijojë edhe në pika të tjera ku ndodhen emigrantët shqiptar. Është pak a shumë kjo pra itinerari i Partisë Socialiste në vim, do të ketë tur me diasporën, ndërkohë që janë vendosur koordinatorët për të gjitha qarqet në Shqipëri që do të bëjnë të mundur identifikimin fillimisht të emigrantëve, më pas një fushatë që do i orientojë ata drejt regjistrimit në zgjedhje e më pas edhe prezantimi alternativës qeverisëse të Partisë Socialiste. Ka qenë partia e parë në fakt që është strukturuar sa i takon votës së diasporës, duke caktuar edhe një drejtues vetëm për çështjen e votës emigrantëve, që është zoti Taulan Balla, dhe gjithashtu ka koordinator në çdo qark për të realizuar votën e diasporës. Partia Socialiste gjithashtu ka dhe struktura të cilat kanë qenë më herët ekzistuese, qoftë në Greqi, po ashtu dhe në Itali, të cilat tashmë priten të rienergjizohen dhe të bëjnë të mundur që vota e emigrantëve të maksimalizohet dhe të regjistrohen fillimisht sa më shumë emigrantë në zgjedhje e më pas të mund të fitohet edhe sa më shumë nga vota e tyre. Ndërkohë në pyetjet e fundit, Gjerona, panorama duke patur parasysh dhe rekomandimet e BE-s për konsensus parlamentar e kështu me radhë, panorama beson se do të jetë tensioni deri në zgjedhjet e ardhshme? Këto janë sinjalet e deritanishme, pasi opozita nuk pranon që të ulet në një tryezë me majorancën, pra e shkosa nuk plotësohet kërkesa e tyre për vendosjen e një qeverie teknike. Një kërkesë e tillë nuk mund të pranohet nga ana e Partisë Socialiste. Ka qenë disa deklarata të tyre qoftë nga kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Niko Peleshi, i cili tha që nuk ka asnjë arsye dhe motiv dhe kaos për të vendosur një qeveri teknike para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. E po ashtu, kërkesat e tyre kanë të bëjnë edhe me reformën në drejtësi edhe institucionet e reja të drejtësisë, për dënimin me një vit burg të zotit Ervin Saliani, për masën e sigurisë ndaj zotit Berisha, po ashtu dhe hetimet për Fatmir Mediun dhe Ilir Metën. Partia Socialiste ka mbetur gjithmonë një qëndrim të tillë që institucionet e drejtësisë nuk kanë lidhje me punën e qeverisë apo të parlamentit dhe nuk mund të interferojnë me njëra tjetrën, kështu që përmbushja e kërkesave të Partisë Demokratike duket se është vështirë që të ndodhë, megjithatë me interes pritet se çfarë do të ndodhë në Parlamentin Evropian, pasi është hera e parë që opozita shqiptare vendos tashtri protestën dhe revoltën e saj edhe jashtë kufive të Shqipërisë dhe do të shihet nëse do të marrë reagimin që duhet nga ana e ndërkombëtarëve. E qartë, Gjerona, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedonim. Mirë, shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.